Sytë e besimit. Biblia na flet për dy lloje sysh. Njëri lloj është kuptimi i parë, pra syri që një nga organet e trupit ton, dhe tjetri është syri i besimit. Ne jemi të vetëdijshëm për syt fizik, kështu që nuk ka nevojë për shpjegime të mëtejshme. Megjithatë, sytë e besimit nuk janë të dukshëm dhe përgjithësisht nuk janë të zotëruar nga të gjithë njerëzit, prandaj nevojitet një shpjegim. Pra, cili është syri i besimit i përmendur në Bibël? Për t'ju ndihmuar të kuptoni, do t'ju shpjegoj me një shembull. A keni parë ndonjëherë një varg malesh? Një varg malor është një seri malesh që lidhen për të formuar një mal të madh. Pra, sa herë që shohim një varg malesh, habitemi nga përmasa e tij. Kur shikojmë këto varg male, disa male duken qartë, ndërsa të tjera duken të dobët. Pse? Siç e dinë të gjithë, kjo është për shkak të distancës midis nesh dhe maleve. Nëse një mal është afër, ai duket qartë. Por nëse është larg, duket i paqartë. Gjithashtu, nëse jeni më larg, mali mund të ekzistojë, por të mos jetë i dukshëm për sytë tanë. Megjithatë, nëse kemi një pal dylbi, ne mund të shohim qartë jo vetëm malet e thjellta aty pranë, por edhe malet që janë të largëta dhe të zbehta, ose të vështira për t'u parë. Sytë e besimit janë si një pal dylbi për ne. Pra, cili është mali i errët që mund të shihet vetëm një pal dylbi të quajtur syri i besimit? Ne mund ta gjejmë përgjigjen nëpërmjet tregimit të Abrahamit në Bibël. Në kapitullin 13 të Zanafillës, pasuria e Abrahamit dhe Lotit u rrit, dhe si rezultat, barinë të tyre shpesh grindeshin. Pra, Abrahami lejon nipin e tij Lotin të zgjidhë tokën që dëshiron fillimisht. Loti zgjodhi të gjithë rajonin e Jordanit, një tokë që tani ishte pjellore dhe e bollshme, një tokë që duket si kopshti i Perëndisë. Nga ana tjetër, toka që i la Abrahamit ishte një tokë djerrë pa asgjë për të parë. Çfarë besoi Abrahami aq shumë sa vendosi t'i jepte Lotit zgjedhjen e parë? Në përgjithësi, njerëzit bëjnë zgjedhje dhe vendime bazuar në faktet që shohin para syve të tyre. Pra, njerëzit përdorin përvojën, të dhënat, statistikat e tjerë për të marrë një ndihmë për të bërë këtë zgjedhje. Pra, a e mori edhe Abrahami këtë vendim bazuar në këto statistika apo të dhëna? Jo. Me sytë e besimit, Abrahami mundi të shihte malin e errët, që nipi i tij Loti nuk mund ta shihte. Domethënë, premtimin e Perëndisë. Kështu ai dha zgjedhjen e parë nipit të tij, pa asnjë hezitim dhe pa asnjë shqetësim. Këta janë sytë e besimit që kishte Abrahami, dhe ky ishte premtimi i Perëndisë, i parë përmes syve të besimit. Sepse tani, ne shohim si një pasqyrë, në mënyrë të errët, por atëherë do të shohim faqe për faqe. Tani njoh pjesërisht, kurse atëherë do të njoh thellë, ashtu si kurse njihem. 1 Korintasve 13:12.